Të dashur miqë, mos arroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Në informacionin që u transmetua, mbrëmjen e primit keratitos, ishte një lajm për Butrin Timerin dhe një tjetër për Roni Kokën, i cili është përfolur si i dashur i moderatores. Këto informacione u dhanë Kiare si avantazh duke qënë se ka qënë lideri a shtëpis gjatë javës që lam pas. Luizit është prehur se ati intereson vetëm pjesa pas 24 dhjetorit ku janë njohur bashk në shtëpin më të famshme në Shqipëri. Ja kam thënë edhe Kiarës, unë mërziten për çfarë mund të ndodhë nga data 24 e këtij, se çfarë ka ndodhur më përpara nuk më intereson. Ti nuk e ardhur nga qielli, ke patur një jetë, ke patur një lidhje 2-3 pak rëndësika. Por mbrëmjen e djeshme vllai madh me rastin e 8 Marsit ka përgatitur një festë për vajzat e Big Brother VIP, ku kam patur edhe dënime me pyetje. Kiara është prehur se shumë nga lidhjet e moderatores në përportale janë thashe theme. Moderatorja tregon se thjesht ka dalë një dark dhe se ka pjesë të shoqërisë Ronin, ndërkohë që Luizi, edhe pse u shpreh se nuk i interesonte, po e dëgjonte me vëmendje nga larg. Kemi dalë vetëm një herë, por asgjë më shumë, ngeli e gjitha aty, tha ndër të tjera Kiara.